Në këto ditë dimri në vreshtat e zonës vijon një nga proceset më të rëndësishme të punës në bujqësi. Krahasitja e ardhive të rushit, një ndërhyrje vendimtare për cilësinë dhe prodhimin e sezonit të ardhshëm. Fermieri Qamil Muça, pavarësisht moshës së tij, vazhdon të jetë çdo ditë në terren, duke u kujdesur personalisht për vreshtin e tij prej 3 dylymësh. Në këtë sipërfaqe ai kultivon varietetet e njohura si sheshi i zi, sheshi i bardh, por edhe varietetet të tjera të rushit të tavolinës. Pjesa më e madhe e prodhimit të rushit shkon për grumbullim dhe zjerrje rakie, një traditë e trashëguar ndër breza që Qamili vazhdon ta mbajë gjallë me përkushtim dhe dashuri për tokën. Procesin e krahasitjes ai e kryen vetë me kujdes dhe eksperiencë shumë vjeçare, duke treguar se puna në bujqësi nuk një mosh, por kërkon vullnet dhe përkushtim. Të nderuar teleshikues, sot stafi i televizionit Belës TV ka ardhur në fshatin Shtëpanj të bashkisë Cerrik dhe në fermën e zotit Qamil Muça, ku ka miell, hardhi dhe i krahasit vet, janë gati 3 dylym, domethënë pjesën tjetër ka në vend tjetër. Dhe siç biseduam më përpara, ai bën shërbimet vet. Përshëndetje. Me Qamilin dhe me Shahinin, ne do demonstrojmë si e krahasisin, të thonë e krahasisin vetë. Atëherë, përpara, jo, domethënë do të shoh si e krahasin ju, pastaj do themi, do konsultohemi. Ku është mirë, ku është po, para se të pritet dhe thoni që ne do apresim 8 deg, për këtë arsye, pra do të tregoni të argumentin. Atëherë konkretisht jemi tek ardhia. Tek ardhia. Kjo ardhi këtu, kjo ardhia shumë e fuqishme. Po. Këtë do ta lëm. Kjo do bëhet krah. Do zëvendësohet. Do zëvendësohet. Po. Zëvendësohet, është shumë mirë e fuqishme. Po. Edhe për momentin këtë do ta heqim këtu. Ja do ta hapim krahasin. Pra hoqet degën e vjetër, e? Hoqet degën e vjetër. Tashi, me që kemi ardhin këtu, me që kemi këtë ardhin, këtë tashit do ta lëm për vitin kjo këtu, hiqet. Te këtu do t'i lëm vetëm i syt, kjo për vitin tjetër. Zëvendësues. Edhe po për zëvendësues. Këtë do ta hapim, këtë do ta hapim. Po. Kjo këtu tashi. Edhe kjo do të prek. E kemi këtë. Vali kjo. Kjo është ardhja me një krah. Krahasitje me gjatë, me krah. Tash do heqim edhe këtë këtu. Se edhe kjo është e fuqishme. Këtu do t'i lëm i syth. Po. Që ta kemi për prodhim vitin tjetër. Edhe tek këtu poshtë. Zëvendësues për vitin tjetër. Edhe kjo del ardhi shumë e pastër. Pastroja. Që të kuptosh se 100 lekë. Qa po bëmë. Po. Tash kemi 2 prodhus. Do të lëm na 8 syth. Po ti numërosh. Pra ti lekë do t'gjatet me 8 syth, me 8 syth. 8-9 syth. Sa larg i ke mjell hardhit? 1,20 metër. 1,20 janë. Pra këtë do ta planifikosh ti që të vinë deri në gjysmë më të. Kjo në gjysmë ardhis. Edhe kjo tjetra është. Po. Tek këtu tash do ta heqim. Fare. Hiqet. Kjo do hiqet fare. Le ti zëvendësues tjetër. Nëse s'ke zëvendësues. Ai hiqet fare. Pastroja, edhe kemi tash kemi 2 krahë. Mos e ketë gjatë si ka dhënë krahë. Po. Po këtë do ta sistemosh. Ky tash. Do t'i bëhet i lidhur dhe pastrohet. Se ky do të bëhet i fuqishëm për zëvendësues. Se këtë vitin tjetër do hiqet më në fund. Po. Do pritet më këtu. Kjo tash të rri këtu.
thjesht, fundet të flite. Tani. Pra ti bën krahasitje me gjata, pa vëzhgim se i gjen zëvendësues. Pra nuk do çep shermen. Nuk do të çep shermen. Nuk e ka qep sharmen. Tani, Ne kam 2 krah. ti do zëvendësosh të krahat këtu. Vini që vjen, ha? Po, vini. Po. Atëre, pse e ke lënë kaq gjatë këtu ti kur ti do i zëvendësosh këtu? Kjo do rrije gjatë, do kthehet Pse? këtu. Ti të trashi, ta marri fuqinë, si ardhi. Ku do kthehet? Kjo do të çesh. Ty do jetë zëvendësues që do të gjeni krahat. Pra në pranverë, në pranverë, Po, do dalin villote, një, ka dy, shumë. do të gjerin këtu. Po. Por duke lënë ta 3 këtu larti, mund të qelin ta dhe këtu nuk të qel. Që duhet përerë. Atë përse duhet lënë kjo? Nëse, mund pritet edhe poshtë aty. Për të lloj pune. Atëre pres, pritet këtu. Po, teli. Bile, pritet edhe më poshtë, po që kjo mos marri hark të mas. Mos di për mua. Vetëm Pra mundësisht po qeli ky edhe ky, pra që t'jenë sësa duhet t'jenë nën tel. Po. Duhet t'jenë nën tel, se po qenë mbi tel nuk i kthen dot ti. Po, Ma. nuk arrin dot. Nuk arrin dot. Atëre vazhdoj me një tjetër. kemi një këtu. Ha. Kjo të ardhin më fuqishme kjo. Kjo të shqip për të vit. Si ka kriju. Atëherë, shiko. Atë që thamë atje, Pa. e thamë atyne që do kujdes për arsye se qelin në këtu dhe nuk Edhe qelin nuk këtu. arrin qelin. Pra, Në verdi. ja, këtu e Kjo ke. do të hekur kjo. Po higje, ha. Kjo do të hekur këtu. Si kur ta kishe prema ulet 10 këtë ti, do të kishe qelë dhe na një këtu Dhe poshtë. kishe qelë më poshtë. Pra ta dytërosh hardhin që të qeli atje ku do. Tjetë sa ma afër Atje ku telit. do ti. Sa ma afër telit. Për Po. të punë. Se merr deformim ardhi. Po. Di edhe. Pra kjo tani, zene se është një hardhi, apo jo? Kjo ha? një Është hardhi. hardhi. Kjo Tani. ngelet jeri, do ta hekim këtë. Hiqat, edhe atë kraun më tonë, se edhe ajo është i marur, ka marur për me. Tjetër, që di bosh më? Kësaj këtu do të hekur këtu. Po për prodhim, nuk do Jo, qik për po, prodhim ti? Prodhim do lëm vetëm këtë. Po pse, po këte? Sepse narkesa shumë e vogël për këte, Po. për masin që ka ardhia. Nuk mund nesh edhe Edhe këte aty për prodhim ti? mund logjë dhe i zëvendësues aty. Po mirë, pa tjetër. Këtu, ja. Po. Ja, jo, mësuesi po është. Po. Tamam. Është. Atë leje për zëvendësim po deshe. Higje. E këtu mund të anosh për zëvendësim Po. me i të. Në këte. Këtu i me. I me këtu, ta lëm këtë për prodhim. Po mund t'i losh, qiko, mund t'i losh edhe këte i jo, hiqe. Hiqim, Hiqe shtrimat tone. ta lëm këtë prodhim. Mund të rridhe në tel, si qosh aty, s'ka Jo, problem. kjo do shtrit. Do shtrirë, Tashi, E pasran. i me shka sa... Atëre, për vitin që vjen ti, do heqësh këte besa, Dhe e? i gjitha jo, vitin tjetër. Edhe kjo Edhe kanë si hardhi. Si ardhi. Po. Tashi, me që kjo është e shkurtër, nuk është shumë e gjata, kjo do prodhoj dhe japi. E në zëvendëson me këtë, bile se mund të shkurtoj edhe pak. Si ta lem këtu. Edhe zjasim këte që të zëvendësoj, të vi këtu ka ardhja tjetër. Që të vi këtu ka ardhja. Edhe kjo tjetër. Pra me këtë rast i bon dhe i rikonstruksion, apo jo? I bon një riparim. Për vitin tjetër, kjo do qeli, kjo do qeli. Plake ardhi, se është Po. për mos Edhe kjo do i gjithë më këtu pësaj. Tjetë sa ma re, sa ma... Po, Do pritë më Marim këtu. ato dy Si atje. të marim këta dy. Si të thamë dhe ma parë, që duke ullon të gjatë këta, nuk të qelin atje ku do. Si e krasit në ju, e kupton se do them dhe unë dy fjarë në fund, Po, për sistemet e krasitës e për tjetër. Me një mimo këtu, prej këtu. Ta hek shfare. Po jo, fare lingë Kjo i ka, i përson. Ajo, po nuk i merë sasinë e prodhimit. Ardhi është, prodhim nuk merë më shumë. Realisht, e drejtën është, Ajo reja, kjo të hiqet, hiqet. por ti nuk ke element shumë prodhimi. Po. Nuk Kur merr hardhia është e prodhim. trash. Da ri për të rish, po prodhim s'ke. Po. Shumë Atëherë- është historia.
Vazhdoj mirë, si pas asaj idejes që ke ti. Ideja ime. Pasaj më mbrapa shikoj për shtyti. Ideja ime. Po, vazhdo. Ideja ime o kështu, ja. E jemi po. Dalu në ne. Dalë, do krafisim me një rënë. Jo, dalu në ne. Ha. E preve që. Tani te pa le gjatë për prodhim ti? Po, ky do rri, jo, për krah du të rri ky, fakt. Po pra, Për krah. atë mund të lësh për zëvendësim dhe edhe. Ky do rri, e Po. presë këtu. Po, Ky do pra provoj. një krah e rregullove. E rregullova ka. Rregullove ka. Po dhe vazhdoj. Ashtu dhe. Vazhdojmë të ime. Shumë mirë. Po. Tani këtu si do veprosh këtu? Tu kemi zëvendësues. Po, për të ngritur. Pra të vjetrat në përgjithësi eliminohen. Po. I dhimësën e zonë, dhimësën e gjami. Për krasine do të marrësh i tjetër që të më të dhimës. Po. Është shumë e vërtetë. Ashtu dhe. Është shumë e vërtetë. Pra këtu le një zëvendësues, ti? Po, edhe krau. Edhe krahun e Po gjatë. këtu, krau. Po ky, vete se, vete afër, ven afër, se janë afër rrugë, e ke vërë. Po, mund Mund të të shkojmë tulloj. pak, po Se të kalojnë me njëri tjetrin, shikoni. edhe gëshetohen. Po. Kështohen. Kam lëmë të jo. Ashtu dhe. Vazhdojnë këtu. Tani shive e këni sipër. Ke zëvendësime këni? Si për tashi, Po cilën të losh? Cilën të losh si si krah? ide kalon krau këtit. Si ide. Po mirë. Po ta kalojmë këtu, Po ky nuk vetëm do kaloj ky do ai nuk bon. mund të bëhet si krah ky. Bon si krau, mund t'i lëmi zëvendësues Po. këtu. Edhe ngel si To krah. eliminojmë. Po, Ja dhe kjo. Edhe ke edhe i qëtë vogël. Kalon më rëga. Ashtu. pra rreth 8 deri në 10 vasa, Te 10 deri sa i në ka ajo. Si sa ka 1, Edhe 2, kjo 3, 8 deri në 10, 5, 6, 7, 8, 9 cyll. Nën. Nësë është Po 9 kyst një Edhe nën. 18, O brenda 9, edhe 9 cyll. 22, 24. po 24. 24 për 1.5 që llogaritet një syll. Po. 24, 1.5, 36 veshur rushit. Pastaj po pat fuqi ajo, atë peshën e Po po. dha 36 veshur rushi, llogaritë na 200 gram, 200 se ka marrë dhe i kile rush këtu. Po pra po, Se sa ma veshur. fuqishme tjetë ajo. E varet Po. ti hullësh. Atëherë, Kështu faktikisht. domethënë ju përdorni këtë krasiti. Edhe në Përdoret dhe krasitja tjetër për shembull. Krasitje me krah. mikra. Eliminoni krah, po nuk po t'ishte ardhje 1 metër gjys. Po. Ndryshohet, kalohet dhe me Pra krah. me të gjata mikra. Me gjata me krah. Atëherë, pra kjo është mënyra e krasitjes që bëni ju. Po. Atëherë, për teleshikuesit, edhe për juve dhe për fermerët gjithë. Realisht fermerët tonë, domethënë në përgjithësi, për rushin kanë formuar përvojë, si në krasitje dhe në herën e gjelbërt, sepse edhe herë e gjelbërt është shumë më e rëndësishme se Ajo ma vendimtare. sa krasitja dimrore. O shumë ma vendimtare. Të del atje ku ti nuk e do. Po. Dhe nuk del atje ku ti do. Por, ardhia në fakt, domethënë është delikate, në aspektin që zhvishet shumë shpejt nga poshtë. Po. Në rast se ti, domethënë ke tendencë që ta ngarkosh. Ta narkosh shumë, e pa ngarkohet shumë, da bosh edhe edhe e të pa fuqishme. edhe ta ngresh. Pra, Dele në pa rast se fuqishme. një llashtar që është këtu, është ngritur në mënyrë vertikale, ai ka tendencë të çeli 3 sy rreth dhe këtu ti le. Po. Kjo tendencë Jo, është no, është Kjo tendencë praktikë. është edhe ke pemë tjera, tek Po, po, po. ullet, tek pjeshka, ke gjitha. Pra ne, detyra e specialistit ose atij që krasit duhet që Se gjithmonë rrezën e merr këtu, ikën, domethënë ikën për vjet. na
Në të gjuhën Shkencore, po. quhet fototropizëm. Po. Pra ikën lartë. Pra Procesi Ke fotosintezës, drita- ikën limfa poshtë, ikën Ke lart, drita vetë diell. direkt Po. ke syri, ke syri kaltër. Dhe, për sa i takon krasiteve, tek hardhia ka 3 sisteme krasitje që do i demonstrojmë tune. Po, Sistemi i parë është ky me të gjata. po. Pra kemi me gjata, si kundër është kjo këtu. Kemi pasaj qep sherment që mund ta quajmë këtë. Po, qep unë sherment. qepim, Vitin që vjen e heqim këtë. Eliminohet. Dhe këtu na zgjerin dalin 2 sëra, një llastare çojmë ande, tjetër në krasitje Po. me të shkutra. Është dhe krasitje tjetër, e cila bëhet krasitje e shkutër me çepa në kordon. Pra, Po, supozojmë brenda kordonit. se do jem atje, që për shembull këtu e krasisim me të shkutra. Bile s'mund të arrit direkt këtu, se po të arrit direkt këtu, Sa mund të jetë dhe këtu. Pa mund të jetë këtu. E. Pra mund ta krasisim pra 3 deri në 4 çepa. Ile 3 deri në 4 çepa. 3 deri në 4 krahun tjetër, me i fjalë. Dhe kjo, por kjo Pa sharmenta. Po. Këto 3 sisteme kanë të mirat dhe të këqijat e veta. Pra çdo lloj sistemi Normal. ka të mirat dhe të këqijat e veta. Por ka dhe gjë që përveç sistemeve, forma dhe mënyra dhe krasitje të ndryshme. Për shembull, sistemi me llastar gjatë mund të lihet me i krah. Po. Llastar i gjatë. Me të shkutra mund të lihet në i krah. Mund të lësh Me edhe me shkutra. krah dhe me 2 krah. Po pra këto janë forma dhe mënyra të krasitjes. Po i le dhe me Jo, 2 ka, krah. edhe me 2 Varet krah. se ka hapësirë ardhit. Atëherë shikojmë, kemi hardhi këtu që ta demonstrojmë të 3 sistemet. Po. Sistemin e parë u mur vesh. Është ky. Po. Pa këtë, Pate, po. pa atë. Ose mund ta quajmë sistemin e dytë me shkutra dhe me gjata. Po. Atëherë këtu po për demonstrim po themi. Me fjalë. Sistemi me ndërmjetësa, domethënë me shkutra dhe me gjatë. Po. Po që këtu nuk arrin dot. Nuk pra arrin bëjmë dot. provat këtu. Këto e pastrojmë. Këtu e presim, Po, priti. edhe këte pa lem të gjatë. Po, ka lëm gjatë. Pa lem gjatë. Pra e shkutër i gjatë. Po. Paka shumë si që ishte ajo. Po ne i qujtëm të gjata ato dhe ju latë me qëllim që të zëvësot, Po. por sistemi, domethënë, është ky. Edhe këtu. Kemi, këtu e presim këte. Po. Me fjalë, e heqim të në tjetërën. Po. Me fjalë. Tu lem një të skutër, Po. edhe këtu lem një të gjatë. Po. Gjatësia këti do jetë sa gjysma Ky distancës, është prodhusi, dihet, dy sa prodhusi. gjysma distancës e hardhijës. Krahut. Po, e krahut. E presim dhe pak këtu. Këtu e Eliminohet. pastrojmë. Mund t'i losh në sepa. Te këtu mund t'i lëm, pse mund t'i lëm? Mund t'i lëm se ne mund ta heqim këtë vitin që vjen. Mund ta heqim këtë, jo mund ta heqim, po ta heqim. Po e I bëjmë ne. ke këtu krahun, po, tamam. Pa supozojmë do sepse ti nuk e ke krasit për me të shkutra këtu. Po. Këto hiqi këto. Dhe i jetë bëllë fonë. Jo në fund. Vetëm e këto. Kjo do hiqe. E po t'ngell krahu këtu. Ose zëmësohet ka. E po t'ngell të bosh, atëherë do t'zgjas këto. Hiqe atë, hiqe. Ka dhe i jetë më këtu. Hiqe. Me qepa. Kjo është me qepa. Krasidja me le vetëm qepa. Faktikisht të ardhi këtu nuk janë krasitur me kordon, por me qepa dhe ne të nderuar televizionistë po bëjmë një provë. Se faktikisht E kalon me gjata. fermeri e kalon me gjata këtu, po ne për ta demonstruar se si duhet, po themi, ky është kordoni, në fakt po t'ishe punuar me kordona për me të shkuta, Do kishte do ishte aty. këtu. Po. Mirë që t'ishte
Këtu nuk kemi, domethënë, për ta demonstruar kollaj, sepse nuk kanë ja, për shembull, po të formoj një kordon i tillë, ka zonë, ishte i gjithë me të skutra, këtu skutër, edhe këtu të skutër. Pra kjo quhet kordon me të skutra. Po të ishte edhe në krahun tjetër, po megjithëse nuk është krahasitur për këtë lloj forme që po themi neve, atëherë në këtë moment ne nuk e përshtasim dot. Ne e përshtasim për vitin që vjen. Për shembull, për vitin që vjen, këtë gjatën që lëm, nëse na dalin nga star, ata që janë poshtë qorrohen, hiqen, ata që janë lart krahasiten me skutra. Megjithatë, domethënë, si shtatë që ata me të skutra e vjetrojnë edhe ngrihet vazhdimisht ajo lartësia ngrihet lartësia, për shembull kjo është e krahasisim te me skutra. Ngrihet lartësia dhe do ngrihet lartësia 2 cm këtë vit, 2 cm më 2 cm, pra do ngrihet vazhdimisht. Edhe shkakton dhe tharje ardhije zoti Ergën. Edhe shkakton plakje ardhije para kohës. Plakje para kohës. Puna me të gjata është ai mirë. I krim kushte dhe i fuqishëm. Pra, zgjedhim do llastarët më të mirë dhe që janë shumë afër bazës, e zgjedhim dhe e lëm për të gjatë. Pra, kordon gjatë. Këtu i lëm një zëvendësues, për shembull, në këtë krah. Zëvendësuesin. Këtu e pastrojmë, ardhim. Këtu e me qenë se lama këtu e heqim. Këtu shikojnë. Kush na përshtatet më mirë? Kush plotson kushtet më afër? Më afër, besoj se kjo do jetë më mira. Sepse është me të njëjtën deg. Duke eliminuar këtë. Duke eliminuar këtë. Duke hek fare këtë. Duke hek me shark. Heqim me shark edhe. Pra, eliminum, dhe kjo marrë funksionin e dha prodhimin, dhe do lëm këtë tu. Ne lem dhe një këtu, i zëvendësues, e heqim këtë, mikën, e lem zëvendësues se janë hardhi, pra ka një farë moshe, mikën, lëmë për nëjë prodhim, me qenë se. Normali që do japi. Pra, është me lështar gjatë. Po, shumë. Ja, tamam. Edhe e fuqishme, edhe me zëvendësues sakt. Po. Është Lëndshin durët e në Faleminderit. Jo, edhe ju për ju respekte sepse realisht domethënë jeni mirë. Ta vazhdojmë. Sipas mendimit tim, ne domethënë vajtëm po vëmë në 6 vjeçive tash. Domethënë ja ka lezet ardhia, domethënë e tillë i bën pastim, pastaj nuk del më. Nuk del e vështirë ardhia. Ja, nuk del e vështirë. Do çeli mund të bësh ka synim, prodhimi është drejt maksimal. Në pranverë, për shembull, mund të qerrohen, mund të hiqen të sëdhat të poshtë, për shembull që tjetë llastaj në llastaj, tjetë pak të 15 cm, në këtë largësi, këta pjesës poshtme, ja hek, dy kohë dhe këta që dalin këtë ashtu, këta eliminojnë ushqimin që të vej këtu dhe edhe këta hiqen të këtu. Të bazës. Pra 10 cm. Pra 10 cm. Afër kraut. Afër kraut, pra afër dalës. 10 deri në 15 cm. 15 cm duhen eliminuar, për arsye se marrin ushqimin. Është një lloj si situacioni ujit pishën. Atje ku merr hark, ka fuqi më të madhe për të po ta shposh aty ai merr gjithë ujin e asaj. Të nderuar teleshikues, këtu gjetëm një ardhi që është tipike që ta krahasisim i përshtatet, domethënë, ato që thamë. Atëherë, ne thamë që këtu në fillim këtu nuk do lihen, për arsye se marrin të gjithë ushqimin.
pra eliminoj. Edhe filloj krasitje me 2 sëta. Shofim këtu. I bëjmë edhe në pastrim, edhe në eliminim që më jena qafër, edhe këtu... Aty do t'i lëmë 2 sytha? 2 sytha. Edhe këtu... 2 sytha. 2 deri në 3, do më thonë. Këtë qëtë krasitje? Edhe këtë krau tjetër, po i një nga punë. Të dashur teleshikues. Kjo është forma klasike e krasitjes me qep në kordon. Dhe vitin që vjen, kur na dalin 2 sëtha këtu, i lardi poshtë, 8 poshtën e krasitjes me 2 sëthë. 8 tjetrin mund të lom, ose mund të hekim këtu, në bazë. Që del qep të vendë, Po, pra pritet tu, po, pritet e. Dhe këte këtu 1, 2, 3, 4, dhe këte këtu mund të eliminojnë. Sa është afër. Pra në këtë lloj largësie është kjo lloj formë krasitje. Edhe këtë kraun tjetër? Po dhe kraun tjetër këtu, po të njëtë, këto të poshtëmet i heqin, këto që në poshtë, edhe këte këtu. Këtu mund të lom një kështu në se mund të lom, po mase e kemi si rezervë, do më thonë, po vetëm i lastarë. Tu e heqin. Ate, ke krasitja me qepa, në fillimet lastari i ardhis nuk një taj që gjatë, për asyre se ja të le bosh, ose ta le dobët, për shemë këtaj. Që të në dalje e që. Edhe këtu. Edhe këtu do t'a lëm? Po. Edhe këtu do t'a lëm, këtu do t'a presit. Sepse afrohet me ardhin tjetër. Po. Llogaritet që kordoni tjetë sa gjysma distancës, midis ardhive bile do të lënë 10 deri 15 cm më larg, sepse do jenë 2 sëthat fundor. Po. Këtu. Po. Atëherë, kjo është një ardhi, të cilën e për demonstrim I plotson ato. Të më dhënë, sistemi me qepat shkurtë. Sistemi krasitjes me qepat shkurtë. Kurse ato me 2 krah. Me 2 krah, me sharmendat gjata, e pam dhe dham atje, dhe me të shkurtër dhe gjata përsëri, domethënë e pam atje. Edhe pse në moshë Qamili mbetet i palodhur duke qenë një shembull frymëzues për fermerët e rinj dhe për ruajtjen e traditës bujqësore. Krasitja e duhur e ardhive garanton një prodhim më cilësor dhe më të shëndetshëm, ndërsa puna e fermerëve si Qamil Muça dëshmon rëndësinë e bujqësisë familjare në ekonominë lokale. 3 dylym Vresht edhe 2 dylym ulli. Vresht ke vend tjetër mo? Kam. Sipër kanal. Sa dylym ke? 1 dylym, 2,5. Çfarë varieteti ke këto ti? Ta janë shesh i zi, shesh i bardhë. Po? 2 rreshtat e para janë rrush tavoline. Po? Po. Edhe 2 rreshtat e meja rrush i hershëm. Rrush tavoline. Rrush tavoline. Pjesa më e madhe këtu është shesh i bardhë, shesh i zi. Po, çfarë kulturash tjera mjellti? Edhe ne këtu vetëm ullit. Sa ullin ke? Unë kam e 200 rojë ullit. 200, çfarë varietetesh ke? I kam vajs. Vajs. Prodhoj? Të vit për shembull. Këtë vit bëna 2 kuintal. 2 kuintal. Vaj, ë? Po vjet? Si më pak vjet. Më pak vjet. Si vjet më shumë. Se duhet i edhe si qik plesë, po si ove qik plesë. Pa tjetër. Sa vjeçari ke ullin? I pjesë janë 10 vjeçarë. Pjesët jetë më të vejtë. Më të vejtë, ë? Për të krasit Për krasit edhe ullit, marrë në i shokë në po
Po thuj se vetë, edhe ke ulluj. Sidomos herë kur ullnit janë... Kurse për rushin, nuk kam fut asnjë, kam krasit për rushin. 2 vite rresht, i kam krasit. Për rushin e pashën, do më thonë kje përvoj për rushin, do më thonë krasit mirë, do më nuk ka nej. Kurse? Nej problem. Po kështu bakti ke... Bakti jo. Nuk e, ha? S'ka kushti majtës. Se 2 vete jemi ne. Të një punë e bon vetë, gjithë të dhe ke njerës në shpi, qarë? Po vetëm familjen. Për në bashkërte, në? Kam edhe lokali edhe lartë që Po. e lëndisëm. Edhe këto punit i bon vetë, herën e gjelbërt vetë. Herën vetë, asë edhe një, vetë. Po këto punimet i bon me frezë, bësa. Frezë. Po ke rrajt aty. Kerajt këtu të shi, të shi të edhim kleu. Po? Me kasën, i hapë 2 sandë Në karosiu, i hapë kërën e mbuloj. Sa për e jetë? Po karbaturën si që ma japën ata karnon. Si që japën e ta? Si që japën e karnon, Si pas të dojtë. si mas të lojtë kleu. Edhe gjithë monë karosimin, e hapë me kasën edhe mbuloj. Pa mbulu jo. Pa më du? Jo, edhe. Kam pasë rezultat këtë vit, që kjo do t'i prodhoj. Tu me këtë shtretë bëjmë, sa kontarë do shmojë? Unë këtu, Kontarë për do kujtal vetëm raki, Sa? 10 kujtal raki, me gjithë rrushi lartë. Po 3-4 dylem, ha? Ka 3 dylym, 3 dylem? 3 dylym. Sa raki? 10 kujtal raki, 10 5 kujtal. fuqi, 10 kontarë, që i ka 1.000 litra. Do më thonë, i lidrë, 3 metrë katrore, i lidrë raki. i ledhe. Kjo këtu të shi, vetëm kjo ardhia, Aha. kjo ardhia ka musht një ark. Arka merë 22 kile. Kjo, 22 kile arka, një ardhi, një arka. jo, janë të shnetshme, shiko, ne specialistët jenë shëndetësore të I hardis, kam lënë që nga kes më tepër. shiko, ne jenë shëndetësore të hardis, e masim e gjatësi në lastarëve. Qofse lastarët janë i metër edhe lartë, do të thotë se ka qenë nga ngarkesë normale, ka pas dhe rritje ardhime. Qofse lastarët janë në 1 metër, në 80 centim, do të thotë se ka qenë ngarkesa madhe. Por si që shofun, ajo ka pas ngarkesë normale, por si që ka dhonë, se ka pas dhe ushqim. Po ja këtu, për shembull, kjo ardhi këtu, duhet këtë qenë ngarku pak, se të shi si kanë ikë lastarët. Pra, ushqimin e kanë marrë lastarët, dhe nuk e kanë marrë kryesisht ato peshkuve të rrushit. Po. Një fjetë. Po. Ja kjo ardhia këtu të shi, edhe kjo ka shumë. Kjo do të minutë. Kjo këtu të shi, kjo do të cepë, do të lëmë këtë teren, fare. Do t'i eliminoj gjitha. Po, për Do moment, lo vetëm këtë teren. po, për momentin do të lehte, mund do është dhe një lastarët Një një. lastarë. Edhe Edhe do të eliminu, do të Edhe thejë. kjo këtu. Vitin që vjen, pritë komplet. Me i fjalë që ti për 2-3 vjetë do t'i eliminosh ato. Ja, edhe këtu unë, po këtë Po atë mund ke bon. ti Po, e shoh. specialist, do të thotë që kjo ardhia të shi, a zëvënson këtë? Ajo Zëmë që du zëvënson, ta ajo zëvënsoj. zëvënson, por nuk e zëvënson me prodhim këtë vjeta. Që që do të detyrohesh, mund të lësh 1-2-3 syëfat një, vitin që vjen e heq komplet. Po. Se, për shembull, kjo prej këtu, edhe deri këne kjo nuk vlen. Jo, Apo jo? do të iket. Nuk vlen dhe hiqet. Pra të një Do të 2, iket. 1-2 për të prodhu. Edhe kjo Jo se do nuk të prodhojmë, vlen. jo se nuk prodhojmë të 2 lastare. Edhe mund prodhojmë dhe mund ta heq. Këte. Ligje, A gjithëm. po mund ta heq edhe atë. Po i le edhe këtu poshtë. Domthon e plotson ose e kompenson. E kompenson. Pra e heq këtu. Kjo iket, nuk iket. Edhe kjo është 3000 krahë. Kjo është rrëzë. 3000 krahë. Kjo iket, nuk iket. Po. Edhe kjo është 3000 krahë. Në fjalë. Do mundojnë që 3000 krahë, tjera hiqen. do mundojnë që këtë vit prodhoj që më tepër. Po. Duke mos se kjo quhet dhe si rikonstruksion. Kështu që do mundohem që do ta ndjekte procedurën e krahasimit. Po i bone punën patjetër. Që bën aty zotëri. Të nderuar teleshikues, siç e ndojtët, ne ishim sot në fshatin Shpojnë, bashkisë Cerrikut, në fermën me hardi rrushit të zotit Qamil Musa, i cili
ka 3 dylym rrush këtu dhe 1 dylym e ca ka në vend tjetër, kur t'i vën ullni, me i fjalë, pra është i fermer që i bën punët vetë. Si që dhe në tha, krahas punëve të mekanikës, bën dhe punë krave, bën vetë. Për krasitjen, në fakt, nga vlerësimi jem, Kamili krasit mirë, shumë mirë. Do më thënë, merë i notë të mirë. Shumë falenderit. Në këtë, Shumë me falenderit. pak korrigjime e gjëra. Shumë falenderit. Pa tjetër, pa korrigjime s'ka. Dhe ne në emër të Belës TV e falenderojmë Kamilin për këtë punë. Jeni në unë së herët. Dhe faleminderit për vëmendjen, mirë takofshim në emisione tjera.